Në bashkia e Dibrës, por edhe ajo me një avantaj të thell nga ana e Partisë Socialiste, edhe Dibra duket asnjë prej bashkive nuk do të mbetet blu. Për fat keq, rezultati të vëmë, po nga rezultati do të kuptojmë. Unë kujtoj që ne kemi fituar në vitin 2015 matin, me fare pak vota, mos ka bëjt i guvejnë 150-200 vota, po kishim përball gjithçka, kishim Edi Ramën, kishim LSI-n, kishim të gjitha, gjithë koalicionin e pushtetit atërshëm. Dhe të vetëm kemi fituar në 2015. Dhe sot shof matin me 4.000 vota minus, kur LSI-a ka ardhur të nga ne. Pse? Këtu fillon përgjigje. Përgjigje është, nuk mundet që elektorati i djathtë, elektorati demokrat, ti besoj Sali Berishës kur i thot, vla im është Ilir Meta dhe nuk është as Sali Bejaj, as Basha, as Yurido Tabaku, as Barkadili, as X, as Y. Nuk ka mundësi të ndodhë kështu. Nuk mundet që të kesh aleat ish kundërshtarin tënd me të cilin e ka kapur me duar, dhe të kesh kundërshtar atë me të cilin e ke rritur politikën. Ma moral që jepet politikës. Pra ta që e mbajnë, kanë memorje politike, Zoti Meta është autori që ka vjedhur zgjedhjet e 2001-shit. Kështu e kemi deklaruar publikisht, Berisha i pari. Si ka mundësi që sot ne të vim të ideja që ky është i miri dhe ata që hëngrën dru nga pushteti Ilir Metës që e kanë të qilë. E pra, moraliteti ndërshkohet, është ndërshkuar ky amoralitet politik.